Të nderuar televizionistë, përshëndetje. Mirëmbrëma, mirë se vini në emisionin Dyra. Sot është e martë dhe si çdo mbrëmje ne takohemi sigurisht për të sjellë tek ju emisionin ton, i cili përcjell vlerat e qytetit të Durrësit, figura të shjuara që kanë dhënë një kontribut të çmuar në fusha të caktuara të jetës. Në fakt, sot do të flasim për jetën që zhvillohet në det. Dhe për fat mira apo të keq, në pararojë të kësaj jete janë gjithmonë ata, kapitenët e anijeve. Dhe kam nderin dhe kënaqësinë që mbrëmjen e sotme të zhvilloj këtë bashkëbisedim me zotin Enver Gucia, kapiten anije dhe ish drejtues i administratës në flotën tregtare. Përshëndetje zoti Enver, kënaqësi t'ju kemi në Përshëndetje, studio. faleminderit për ftesën. Është kënaqësi. Faleminderit gjithashtu. Si kemi të ftuar edhe zotin Pandeti Golemi dhe ai ka qenë kapiten anije për disa vite në flotën tregtare. Faleminderit, kënaqësi që marr pjesë sot në këtë bisedim. Kënaqësia është sigurisht edhe imja për të zhvilluar këtë bashkëbisedim dhe për të gjithë rishikuesit që na ndjekin, për të hequr një kuriozitet, pse jo dhe për t'ju njohur pak më tepër, kush është zoti Enver Gucia? Unë jam i datëlindjes 45, lindur në qytetin e Shkodrës, ku kam marrë arsimin e mesëm në vitin 63. Pas saj, ne u akordua bursë në Republikën e Kinës për studime me arkitekturën navale, një degë që ne nuk e kishim të mamë i denë qëfar është. Pytëm dhe shkuam pas taj se na prezentuam si një degë shumë të mirë dhe me perspektivë. Në Kinë që në umë një vit, sepse Kina kishte probleme politike të mërëndshme dhe çdo i huaj iku nga Kina, u largua se ata nuk deshën të huaj. Ambasadat gjithë u mbyllën. Kur erdhëm në Shqipëri pastaj, nga qeveria ishin caktuar që shkojnë në shkollën e Vlorës detare. Sa atëherë dhe kuadrët qonin në shkollë, do të caktonin me plan qeverie, jo. Që e vetë si që është sot. Ati në Vlori ishte shkolla, ekzistu se ushtarake, me program ushtarak, e të rashgume nga ish bashkimi sovjetik. Personeli pedagog ishte i aftë, por në sektor ushtarak, por ne u hartu një program i veçantë. Dhe jemi studentet e parë që fillu me një program special për navigim, navigacion quhet, në flotën tregtare detare. Si kontingent të Ministrisë Transporteve? Transporteve, po, drejt. Marrum atje në vitin 67 dhe u caktum në anijet e transportit detar, tregtar në Durrës. Në atë kohë flotë ishte me dimensione shumë më të vogla se që bëmë më vonë, dikur nuk ishte anije metalike gjitha dërurit me jetë të vështirë të mërsh me bile, por ashtu ishte punë e detarit, e në caktuan direkt në funksion dhe në anije metalike u qunë të përkohën privilegji ma të në urdhën nga lartë, me qenë se rezultatet në shkollë, qoftë në sjellje, qoftë në mësimi, kishim pas shumë të mira, komplet si grup. Aty në gjetëm një ambient pa njohër, shkolla jonë kishte ma shumë karakter teorik, s'kishte bazë vetë shkolla për të ma praktikë sa duhet. Po gjetëm njërës pregaditën nga anë profesionale praktike. Kërgjëzum me bashkëpunimin të në morëm praktikën dhamat dhe pas ta ju familiarizum e jetën anije, ku vazhduhëm për disa dekada. Nërko, zoti Pandeli Golemi, një prezentimi juaj. Unë kam lindur në korik të 1926 në qytetin e Vlorës, ku për fat isha afër shkollës marinës, e cilë edhe jo kishte pak vite që kishte filluar. Në vitin 64 përfundova maturën dhe në një nga degët që të cakton të shteti ishte edhe kjo të studiu në shkollë e marinës për navigator, drejtu sa një është. Si shtë thate e zëti Enver, në 67 më përfunduam studimet edhe fillon e njërë punë në anjetë e flotës. Nga i moment
në 67-ën unë kam punuar pa shkëputur 24 vjet deri në vitin 2012 kur lash dhe detyrën me kur e thon me nder me gjithë. Po. Ndërkohë si vjoj, kur e morët profesionin tamam, si kapitena anije dhe si vazhdoj më tej? Tashtina anije kishte 4 shkallë profesionale, kategori më oficeri 4, ti thonin, oficer fjallë është, jo oficer ushtarak, parësi të gjithë më gjithë botë në qëtë niveli oficerit i 4, para i rangut 4. Gradë. Si pari... Rangë. Si pari më ishte një stash 3 vjeqar minimal për kalu, në rrasë se ke shku mirë, 4 i 3, i 2 i parë, nimës i kapitenit. Ose qif anglisht i thonë, për në gjithë botën për dorët. I leven në tokë është i qif, krytarës. Kjo në varësi të tonajëve të njeve? Tonajëve të njeve. Unë i kam kalu gjithë të periulla, nga i herë dhe i kemi ka përcyse. Kemi punu me nëjë mirë, jo për modesti, po gjithë grupi, unë kemi qenë. Kemi lanë një historitë mirë me mëjnë flotë. Dhe pas të në vitin 75, më më banë kapiten, shkrujtë në gazetët, u që gjëja madhe se që unë i riku, 30 vjeqë. 30 vjeqë që kemi ba kriminisa. Edhe shku më i rrugë, shtur. E filova dhe tyre në kapiten. Shkoj mirë puna, anë një mati mas një vitit më duke të mytë, unë s'kam qenë atë rrugishe me le, pati fatkesi në Romani. Nuk unë vetë, ranë tokë. Ranë tokë, atë u qa dysh, ne, se iku. Pastaj fillova me një tjera, do punoja dikun. Dhe provova me një të mla. Në vitin 78, pastaj, shteti jonë, kishtë edhe në gjyrë politike, blema një nërbëria një, ma madhe, ishte ma moderne, një. Se në të kohë prishëm zyrtarisht me Kinën dhe për të regu që në shtetë jonë nuk pëtë për Kinën, blem një anijet mirë fare, shtenajt fare. Anija shërbe kërë të si mozumë, kush nuk kërë gjithë u lehesi në të kohë partijës dhe shtetët, ishte si sjanër për legerinajin. Kam vazhdu, pastaj kam pasële, se të thamon edhe zbritjen dhe tyrë për është politikë, për i themi në të kohështu të rejtonin, po, jo të rana, jo kush e di qëfar, jam rehabilitu, kam qenë kapiten, pas ta janë një zvlora për disa vjetë, deri sa në vitin 89, bërë kërkes për administratën, se më pranun me njëherë pa shumë hezitime, dhe pas ta i, mas vitit 19, kam kalu në administratë, ku kam qenë dhe drejtu si flotës për ca kohë. Vjetë përgjithshme këto, kam përnu pas të ndetë me hope, me anje private, me shokme. Po ajo si punë në regullë, në ndetën në kam nëllë. Pa. Nërko si ka vijuar për zotin Pandeli, nisja e profesionit, se jo edhe përfundimit? Fillimisht unë kam punuar në anjen sa Zani dhe Tauta në detyrën e zëndës kapitenit, dhe në vitin 76, mora të tyre në zëndës kapitenit në anijën Tirana, e cila ishte një nga anijët relativisht më të reja nga të flotës. Dhe në vitin 80, u bërë kapiteni saj, dheri sa ushit në trek anija. Kam bërë vetëm këto dy detyra, zëndës kapiten dhe kapiten, dheri në vitin 2012. Ko e gjatë, me të mira me të këshia, se dedika ato peripecit e veta, ligjit e veta, por kënejsi e me madhër, sepse në 24 vjetë detë, e mbyllu me sukses. Po, dhe kjo është kënejsi. Kjo është kënejsi, sepse zdo ullëtim është një ullëtim i ri, pa mërësi se mund të shkosh disa erë në atë portë, këshu që ndjemit, e ke ndjen këtë satisfakcion, këtë gëzim. Se jo dhe krenaria, po jo. Kush janë detyrat e një kapiteni, zotë një verë? Tashti, duhet pas parasysh specifika punës në detë. Ani është njësi, i tokë, livise, pambara. Aty janë ministri, kërë ministri, baba, nana, gjithë.
E kryesisht figura që i profesion të është kapiteni. Nëna baba. Po, po, kuptimin popullor. Figurativ. Figurativ. Të është jashtë të vështirë dityra kapitenit, jo thjesht si profesion. Se gjithë të nimë si unë kishë, atjerë kishë, gjithë kapitene ishë. Por drejtosha njën ka specifik se këtë bëshme përgjësit lartë shumë. Njerëzit jetë, i 25 vetë kishë unë, malë edhe vlera njës. Ishte një orientim që jepe të adin të punësh me ekipë, me grupë. Në një është absolutisht të domosdoshme, nuk është orientim ma, është jetike. Specifike në një se shtojnë rëzik avioni e një. Avioni bëhet nga njëri në fundit, a i ka manovrat, butonet. Po ga bëjë, nërsa në një janë minimalisht 4 vetë që mund të qojnë katastrofë. Do njëni në njërë të pambarën, rëziku para konkretisht është në imat. Kapiteni komandon timonjerin, po themi. Timonjeri pa djenin e kapitenit, një gabim i vogël. Pra është edhe timonjeri vogël, me anësi shumë të madhe. Po mekanizmat poshtë, motorë, flasin për një uzinë, është e një. Gabime me vogël, mund të shkaktojnë rrethanat caktume katastrofën. Pra përgjësia ka qenë shumë e madhe. Edhe unë flasë në opinionin personal, edhe në atë që më ka drejtu në gjatë aktivitetit tim, ka qenë mardhanit me njerëzit. Ate e kam pas për ti motivu e primare, për ti motivu me punu mirë. Edhe këtë besa e ka pas gjdo kapiden, edhe nështë ajo qelë si spjegimi sukseseve tonë se kemi punu mirë, nuk ashtë munges modepsi, sepse kemi ditë me të rejtu njerëzit me cilit kishim punë. Ka që përnoj, gjane specifike, ka sa të dush, ka po. Nërko, për zotin Pandeli, pak më parë më thatë që anija që ndodhet në detë është një copë tokë e shkoputur që lundronë dhe e plot fuqishme për kapitenin, a i sa të marri dhe, pse jo, ligjet rëndësishme t'i zbatoj aty. Si funksionon? E pare punës njerë që nuk e di në statistikat që në 28.000 km katëror janë futru kjo pjesë teritori anijeve që përbëjnë të këtë nuk e di. Por di një gjë që detyra e parë e kapitenit është të ruaj dhe jetën e njerëzve në detë. Kjo është detyra më primare. E dyta, të ruaj anijen dhe mallin. E para është të ruaj jetën e njerëzve në detë. Gjatë periudhës punës, pa dyshim që ka pas edhe ngjarje që ngelen jetën e detarëve apo të kapitenit. Por një pjesë të mirë dhe të letësis që i besh kapitin, ishe dhe kujpash e anijës. Pa mërësit se kemë pasur e kujpash në numër më të mdhenë se flotat përëndimore, por kemi pas njerës të kualifikuar, detar, të cilët e bëni më të letë, duke përbaluar edhe fatkejësit që shkakëdhën të deti. Por, mund përmëndë edhe këshu njare dhe rastet të veçanda që ngellen. Që ju është dashur ndosha të merin do një vendim edhe për shkak fatkejësish, apo jo? Në një moment ka qenë në një port arab, në portën në Jemen fillim, kur duke u futur në kanalin e hyrjes së portit, më erdhi si për një pilot rus. Dhe njohjen që ishte rus e kuptuam në gjysmën e vazhdimit të kanalit për të hyrë në port. Filloi zhurmë e madhe, informon komisarin e ku di unë, më informonin mua që të zbrisja pilotin. Unë nuk e zbrita, vazhdojmë lëndrimin, deri sa ju më porto. Edhe... Kjo ishte një nga... Si ishte në një veçantë, sepse kapitenit do zbatojë regullat ndërkombëtarit detare. Edhe normat dhe regullat portuale të ati porti që shkonë. Dersa je detyruar. Dersa ju në teritorin ti dhe ngre flamurin ti, je detyruar. Kështë që e përbalova këtë. Pa mërështi se u bënd disa mbledhje partije,
Po në fund fundit unë u pilotova me pilot tur, rus. Ngjarja e dytë ishte viti 91, viti paruar, 91 diçka e tillë paruar me Exodin. E madh që bën në Shqipëri në atë kohë. Ndryshimin e sistemeve. Dhe në veçantë në portin e Durrësit. Ka qenë data 6 mars. Jam detyruar të nisem nga, si po i themi, refugjatësh. Edhe kështu që u nisëm për në Brindisi rreth 9000 njerëz. Po, nuk i thon pasagjer, por 9000 njerëz. Voltar. Voltar, jemi në njerëz të ku fitoria më e madhe ishte që shpëtuam nga një vitim shumë i sakt i mos i rënë zjarrit në anije. Se ke parasysh që aty ishte popull, ishte njerëz të pastruktuar. Po. Se edhe pasagjerët kur në anije i struktohet nëpërmjet instruktazheve të ndryshme dhe tabelave që kanë për gabina dhe në për salone. Kështu që ishte një fat i madh. Dhe më e vështirë ishte pasaj kthimi me rreth 3000 veta, të cilët kishin arsye të tyre pse u kthyen. Ndërkohë që sa ishte kapaciteti që mund të mbante anija, kur ju keni shkuar me 9000 vet, anija, keni qardetin? Anija ishte destinuar vetëm për 62 veta, 28 ekipazh, 12 pasagjerë. Cila anija ka qenë ajo? Anija Tirana, në flamur shqiptar, dhe kjo është një ngjarje pa haruar. Pa haruar. Po. E cila mund të kishte është përfunduar në një farë mënyrë, pse jo edhe në një ngjarje e tërë, siç ka ndodhur, siç ka katastrofë, po. Zjarë. Kur mritim në portin e Brindisit, ata vonë duar në kokë, thaë qëshkë. E pa besushme. Pa. Në gjithë të, një fat ishe se ishte rrugë shkurtër, a një este gogja. Ka qeni vetëmi dhe të themi në thonjë za udhëtim drejt brigjeve italiane, për lirë të eksodit kjo? Ania ishte kondicion të mirë, este shpejt, kështu, kishte emër, kështu, dhe sikleti im ishte më vonë sepse kur ndodhin disa eksodet të pasme, të kërkojnë të vishin gjithë këtë Tirana. Po. Se ishin më të sigurt. Kaluam. Po, bum. Kaluan detin. Po për zotin Enver ka pasur momente të tilla të vështira për t'i përballuar siç ishte rasti i eksodit. Jo, rasti i eksodit unë jam shmangë të ndërëtën, nuk e përballoja dot kuptimin emocional të fjalës se teknikisht ju pyetët parë biletandin dhe i thratë kapaciteti. Po. Nën një vetë, të qyëm, nga që në kili janë nën tonë, asë se ka gjanë njës, logaritet për kapacitet. Por, ajo rëziku i zjarët, rëziku i aksidenteve, tjetër aksidenteve, ato qas për kudorrinin, hapsin ishtë. Shtë dhe episodi që mund të ndodhë. Po ishtë shdo, kështë. Nëna me fëmijë. Ashtë tamam fatë, ashtë arsi, një me dore zoti që i ka shpëtu këtë njërës. Unë të është sikur i shofë në emisionit që japin edhe kam emocionet, veçanta nuk. Po. I kanë përbalu. Të është i deti ka shumë episodet fështira, nga gjitha kemi kalu. Pandi ka kalu dhe i dekin në kipashin e titi. Unë s'kam pas tila. Por vështirësi kemi pas shumë, si të mos në rrugën e Kinës. Unë atë rrugën e Kubës kemi shku shumë, ku binim shese atëherë për Shqipërinë. Po, të veçantë me thonë në një që të vesh duhet kokë, nuk kam pas, kemi pas rast, avarisht të vështira që... Avarit edhe vështirësit në detë janë të zakonshme. Janë të zakonshme. Janë të zakonshme, po. Jemi gjithë një kemi kumëshi rëzikë, gjithë monë pësi, pra në kemi pas. Ndërkohë, si organizohi jeta në një zoti Pande? Që mund të themi në lidhje me këta? Të shi, jeta në një është, si të them, është përcaktuar me rregullore të përshtatshme ku çdo lëvizje bëhet me mend, çdo lëvizje bëhet konform rregullave që është caktuar, qoftë nga rregulla ndërkombëtare të detit, siç janë është i thon ISM, ASM. Ato janë tre atë shtetë. Po, shu e kishim edhe. Norma kanë qenë, jo me këte emin. Ishin të ndarët e tyrat. Oficeri parë kishe një të tyrë për mirëmbajtje në anijës dhe
për përpjedimin dhe zbatimin e sigurimit nga rkesës. Oficeri 2 kishte mjetet e shpëtimit, oficeri 3 kishte mjetet e navigimit, oficeri 4 ishte sekretar. Dublanti i oficerit të parë, përgatitesh për të bërë ndryshim të vetmuar. Disiplina është në shkallët më sipërore, sepse një gabim shumë i vogël, qoftë edhe njerëzor, mund të shkaktojë dëm të madh, ashtu si kundri u shkaktua anijes pasagjere Concorde që kemi të freskët. Po, po, rasti në Itali. Kështu që edhe ngjarjet në flotë për arsye të kujdesit të madh që kanë pas drejtuesit e anijes, ka qenë relativisht të pakta në krahasim me flotat e tjera. Dhe kërkesa e shtabit drejtues të anijes kanë qenë në nivel maksimal. Kështu që gjërat e vogla kanë ndodhur kështu, që janë janë më se normale. Sa është e kujpash normali një anije? Neve në çdo tonazh që kemi pasur, kemi pasur dy fishe anijeve të ekipazhit të flotave perëndimore. Dy fishe. Po, dy fishe. Për çdo tonazh. Kjo për ne ishte anë pozitive për kapitenin sepse shërbimi bësh i dubluar, shërbimi në anije bësh më i sakt, kishte riparime të bëshin nga ekipazhi, kështu që kapiteni ka dhati kishte këto, pavarësisht se shteti pagonte, sesa i pagonte ashtu minimalisht. Pak ashtu. Kështu që edhe një gjë është për të theksuar, për shembull, anijet e mëdha tona që ka qenë Vlora, Tirana, Shkodra, Elbria, që të shkarkosh ekur nikel në këto anije dhe të ngarkosh grur, anijet e uja deshin një javë që të bëshin gati, ne bëshim gati brenda gjithë natës, nesër në mëngjes ishim gati, sepse punoshin të gjithë. Lanim me revolucion. Pak revolucion më ranë u lanë taj. Edhe këto marrëdhëniet me portet e uja, sidomos në këto kontakte për këto kanalet si Suez, Kilkanal, kemi lënë përshtypje të mira shumë. Po. Sepse kemi qenë korrekt, të disiplinuar. Edhe keni çuar një copë Shqipëri e dinjitoze, le të themi, dhe në ato brigje, dhe në ato porte ku keni shkuar. Mirëmbajtja e njerëz ishte bindën sy me shumë flota dhe neve radhiteshim në anijet në mirëmbajtje mbas anijeve të nordike. Që janë këto Baltikut. Ndërko, udhëtime... Deshët nërhymi pak, për një... Menoj më detaju më te. Kuadrët tonë edhe marinartë kanë qenë pregaditën, nuk e thanë për patriotizëm, për ne kemi qenë të mamë kompetitiv me qëto detarët botës. Nëse ne kemi majtë dy ekipazhe, për themi dy fish, ka qenë një strategjia logaritëm, jo për munges besimi, ose për pafci, për ne nuk humnim kohë me riparua një që që i manë të bota. Mesatërisht një mujnë vitë, u lidhëta një në kantjerë, nuk përullon të vetëm thithëte. Ne gjatë kohës që kishim, e ki pash ma shumë, për nëmë evitoni një mujnë humje. Shë që fitimet në është të delqin, ma lirë në u kapshin të njerës, ishte strategjia logaritën. Ndërko, në lidhje me udhëtimet, së zgjasni zakonisht apo në varësi të shtetit ku do shkoni? Po të shtetit e tregimi ati filozofit grek që e pyten sa du der atje, e që i tha i plako, e qëtë filozof, e mërzit kësë si dhe për gjithë kuresit, prit. 4 orë, du me të pasi e sëta, ti më thu sa du. E kuptoj, në ditë, sa shtrimë? Të shtim vartë, shkojen ku për shembul, shkojen të... Një muaj e gjysë dy, edhe dy muaj e gjysë. Një muaj shkon dhe vetë blundërimi, bëjtë i ardhe. Po, aqë ka shku. Kina ka pas dy variante. Sa ishte hapë të kanalit Suezit, shkonin për rrët 3 muaj. Kur kanalit Suezit u bloku nga Izraeli se u pushtu, i birin nga Afrika e jugut poshtë, nga Cape Town. Aja është zjatë e lundërimin 20-25 ditë. Shkon të rrugë 4-5 muaj.
edhe më shumë. Le të themi një stinë të tërë shpenzohej në det. Po mos harro vështirësinë se kaloi e katër stinët. Mhm. Shkoi në ekuator, në Zimrit. Po, po. Kulmin e ulshe poshtë dimër, hypshe në ekuator, dimër shkoshim kin dimër. U kthyeshe prap, kanë heqë heqë marinë. Kishte një diçka për të shtuar në lidhje me ekipazhin që flota tona kishin numër. Kur filloi flota që të punonte për të tretët, me qira, kishin shumë etje për në artë ujë që të mërshin anjetonë me qira, sepse kur bënin përshkarkimin e madhët të linjës, në thoshin për në artë që kishin marrë me qira, me juve kemi interes shumë të t'ju marrë me qira, sepse juve konsideroni madhën tim si kur është madhë juaj. Përgjegjshmëria juaj le të themi ndërgjegjshme. Administrimin e madhë, qoftë në sasi, qoftë edhe në kondicion. Edhe, po, jo, edhe, panërësisht navlonit që mund të kishe linja e mesaj, por kryesisht e kjo. Ata shifshin kujdesin e kapitenit, të oficerve dhe të marinarve, në lidhe me sigurime të rejtimin e madhët. Edhe kjo i dha dorë flotës, sepse anjet të qartëroshin më shpejt, nuk rishin prisshin për. Këtë kisha përshte. Po. Specifik, po staj që me nëjon është psikologjia ranë e detarit, larkë familjes, larkë dashurë, larkë knajsive tjetës. Ashtë kollaj me i folë, po. I folë e tjetit mirë mjesës, po është e plaqë. Është e vërtet. Jam kuriozë në faktë që shpëndohë një ditë tjetën anje, për shumë. Apo gjithë ma rutinë, po e njëjtë? Pande e tha shumë bukur. Ka qenë organizume dhe gjithë shumë regulluarit. Edhe marinarët për gjithë si tonë të paten, kanë edhe shprej e të ashpër pak, se kanë kalu jetën e tjilë. Ishtë orari mjesit dregës darkës, si në gjithë botën, lunë gjysoret, e kishet para të caktuar, orari punës, orari shkojnë klubat të mëndaj liber, mëndaj qa, mëndaj rutinë. Rutinë. Një gjithë do të sarohet, sigurime jetës në detë. Kudo që të lëvizë në anije, në shdoj lokal që shkosh, ke përbalë sarvagjendit. Pa. Hanë me sarvagjend, fly me sarvagjend, punon me sarvagjend, lëviz me sarvagjend. Me instruksionet e nevojshme. Që që pike parë kjo është. Dhe pandaj dhe i thonë, kur bën, kur nisesh lëndrim. Pa. Shumë shtete kanë rrugë të mbarë, disa shtete kanë që lëndrim të mbarë, Një pashuj në në kalum. Këtë do thot që anija tje gjithmonë në ujë, në lundrim, në stakojnë tokë. Ca thonë që lofshi, këtë unë ka plotë. Ndërsa këta ulqinakët, ulqinakët kanë pas një si të proverbe. I thoshte anija, i thoshte kapitenit. Më ruj nga toka, i thoshe anija, i thoshe ka vide, mëruj nga toka, të truju nga deti. Ti mëruj mua që mësë më udhësh tokë, nësa unë truju nga deti. Pa, pa, pa. I thoshe anija. Për të kuptuar rëndësin që ka njëti dhe njëri u një kosë. Unë do të dëshroje me që e kujtoj pandelishë për ulqinakët. Ata janë ajo themeli, urgjina, të taristu. Ashtu. Njerës për mu me shumë përkushtim, me shumë qytetari. Mu më ka ba për shtypje gjithë, mu një kam njek me vëmenje nga është edhe psikologjinë e tyre. Ato asë nuk donin pope që i thojmë, asë poshtë. Ato kishë një kuj liber, një mardhenet regullë, përkushtu në punë, njërës të nërshëm. Pas taj fillun me artier nga fshati, nga duës, nga... Ishtë edhe politika par, i binte nga gjithë rrethët. Pa bazën themelin e ta kanë pasë. Ulqini. Nërkohë që... Njërës në detarë në rumë shumë. Po, mardhënja që ndërtohej, ndërkohë sepse të mendosh e do jesh aj shumë ditë në detë me të njëtët njërës, si ndërtohej, dhe me thëni, kishte ato normat e mirë sieljes, apo kishte dhe probleme që se kohë? Jo, normë kemi pas, për kja që të thash, psikologjia në shumë. Kishte pas taj e një ka pas në organikin e vetë dhe një komisar politik, i cili dhe tyren baze kishte punin me njërzit, sigurisht me injektu fërmin e partisi që ishte dhe e parë dhe me shikua e kuj libret, marduanet e mirë, harmonin, socialin në atë ambjent. Po, pak ka pas me arnë në noj film. Unë për vete ma shumë kam ledzun në të kohë.
e ka mu dukte ma mirë se sa me diqa tjetër. Jetë rëndë ka qenë. Në më kanë elementet tjesë pa kryesore, jo ka kanë një rutinë pa imaginur. Ndërkohë që besoj mërë të mali edhe për pjesën tjetër të familjes, apo jo? Mali... Keni pastinë ndërkohë kur ishit në dejë? Mali në linë dhe pa gjumë. Mali në linë dhe pa gjumë. Po që se do të referohemi atyre viteve të para 90-s, ndodhëshin ngjarje në Shqipëri, ose ndodhëshin ngjarje në anije, dhe këto u mërëshin vesh vetëm kur puqesh anija në tokën, kur vinte. Do më thënë rase në një familje, kishë ndodhër ndo një pjesat e kujpar në një vdekje, a i nuk e mërë të vesh. Edhe kur kalon dhe 4 muaj, 5 muaj, dersa të vjenë në Shqipëri. Nësa ta shi ishtë tjetër kështu. Po një gjithë duhet të kësorë dhe s'duhet të arrojmë. Që se ndoshtë në të gjojnë të leshikusit. Pa tjetër, në shumë në gjithë. Edhe thonë, jaman se jetan detë e shekoj lajtë një shumë. E kanë punuar, edhe kanë jetu mire, kanë marë në një sen në një gjithë kështu. Po jetan detë është te për e pështirë. Pa më dirë kështë e qefë me specifiku dishka këtu. Shumë e vështi sepse... Ashtu si që thashe që partje edhe s'do ta i pobrizoj, po jem e Sarvajxhan. Do më thënë, e shku në ditë, e ardhë në s'ditë. Në qëto moment i kërcenuar për... Dhe ndo njeri thonë dhe këshu që... Se më popullor që që... Në ditë, ti mund t'jesh në regull, po shti bëshet i tjetë jetë bje. Pa. Tu zëtë përmëndim ato kode vështira me mjergull e kodion, se ndosht të ashtu, po jetën në detë është e vështirë. Kështë i gjendje ekonomike, atë fukara dhe kë ekstremë, që kena konsensus gjithë me përnu që është duka qenë, dhe kemi pas një, nështë a favorë, diqka ma mirë. Dhe kjo dhe përmëndë, që lakohet shpesh, a mështë mirë bo s'keni heqka që sot tjetë. Por mëndoj se kemi heqka që njësoj që tjertë, mos ma shumë. Se tjerë ju ishte mëllë pa mja kërët. Ne kishim sëntë, shkonim ke burimi ujtë në epshin, a ishte marën. A se shifte burimin tjetër e kalon të. Ne shifnim burimin, me piska. Kështë që jetën detë ka qenë. Ma fështirë se sa që dinë. Ato që e kanë provu mund të përë. Ndërkohë që mund të themi për pjesën e mirëmbajtjes anijeve, ka pasur seriozitet, ka pasur përkushtim, ka pasur kujdes të veçantë? Tjerë zakonëshëm. Ishte administrat një organizat partije u mërë të atje konkretisht. Kapidenik ishte përgjësit e vete. Ate të rego, ajo mirëmbajtje bante si anijet, jo qdo vit të riparonin. Por nënë të 24 mujë për 2 vjetë, pa onda lu farë. Ishte një eficiencë ekonomike. Ja, me shumë të ishte, e pa pandeli o pa shumë? Merë për shumë, anijet i vishin nga Kina se shkoshin Kina. 25 ditë motori s'fikesh. 25 ditë. Nga portin Nisës deri në portin Britës, pa shuar motori kryesor. Po. Duke kaluar disa... 4 stinë. Po. Ekuatorin, 4 stinë kaluar. Në ikonë temperaturë. Ndërko kushe bënd të këtë... Dhe temi mirëmbajtje të këtyre mjetëve në ndruese, ka pasur... Efektivi, marinar. Kishte dy ekipajë një, sektori i maqineris, që përbënd të rrëth... Tre sektor, dhe i prapavijës. E, pa drejt. Ma pak se gjysma, min gjysme nëshin i kiver të sipër, dhe i prapavijës. Kishte seriositet të rritimin e njëri, ose ndes mundu që është një, kishim doktor në një të imbla. Doktorët, kishim dy ose tre guzhinjerë, një buk pjesë në imës dhe guzhinjerë, kishim dy ose tre kamarjerë. Një ishte shërbimit, një pastronte, një ishte shërbimit pritjes se kapitinit, organizonë të pritje. Jo, ka qenë gjithë që organizume, gjithë që mirë logaritur, se ishte eksperienca botës, janë standarte. Edhe jetë, edhe profesion e standart. Nuk ishte që me ka një kapiden Amerikan më i mirë se unë nëse pandi. Aj mund kishte aparatur që hynë ma vonë, se në atë kohë tonë. Një tabelet Amerikane kishim me Engleze. Ma ta punonim, profesion e atë ishte. Nërsa kjo që thonë i mirë matës, ishte ki parishtu më dhe puna që i mandin atë kohë.
Ishte organizuar nga shteti. Nga. Kemi pas ndihmë nga disa pjesëtarë të ekipazhit që kanë qenë edhe me eksperiencë, për shembull, nuk harrohet kapiteni Gjisheu. Pioner i flotës dhe i vetmi kapiten i cili mbas largim të këtyre kuadrave të uja si polake, kineze, nuk e di polak. Polak, rus, kinez, pastaj. Përsi për e mori kapitena Gjiu, i tha, ne imi më të setafë për marra njën e këta mund të langohen. Se kemi pa shiltarë, të mamë të pa. Ka qenë, se kemë kërë mekanikë vasi Gjili. Do të regoj një episod këshu. A ishtë nga jugu dhe pinte shumë verë. I marjatë. Në 31 vjetor, ai verën e bënde përshesh me bukë kështu. Jo se çepim ne. Keqë marrveshje me të mjetë. Dhe në 31 vjetor me shishën e verës shkonte poshtë ke motori kryesor dhe lagte motorin me verë. I thoshte Allahu ke, Allahu ke di se ke punuar një vit të tërë. Të gjithë ka, ka pas ka kam pas për shkakun një përgjegjës marrësh një sen kërtusha. Unë nuk më e mend që ai njerëz të këtë marrë në ditë pushim. Ta shi, aji nuk jeton ma, mu më ka lënë mbresat të jashtëzakonshme, më ka lehtësuar shumë puna, bile ma i mbande më shumë se sa ti që se sa i takonte. Dhe njëri me eksperiencë. Më kujtojtë që edhe kur ka qenë marinar në Pashëndiman, e ka mbajtë dhe një vitë mbrapa kur ishi konflikti me rusët, a i ka bërë 5 vjetë, se para marina ka qenë 4. Ai ka mbërë një vit tjetër 5 vjet. Kështu që ka pas dhe ka dhe është shumë e shumë. Kush i kujton tash, kanë qenë shumë detar që një pjesë janë larguar nga jeta për arsye të moshës. Po. Nisa një tjerë janë duke gëzuar pensionin. Pensionin normalisht. Po. Zotin dhe. Janë çan ngjarje edhe të vogla, po nga herë të lënë emocione. Unë kujtoj një rast një kapitenit i vjetër, ishte ulqinak, Hilmi Banushi. Po. A ishte kapiteni më atër, në ishë ndim si ti, sa kishë marru shkollën, pak vjetë. Nuk kishin në ersim, po eksperiencë kishin shumë. A nuk ishte dhe një, njëri aktiv, dhe me thanë, zërin se kishe shumë të lartë, i urtë, burë, i qetë, fundëve. Në Stamoll, kur kalojmë në Dardanelle, aty është kanali shumë me rrëmët fuqishme. Edhe gjithë një bëhat kalimi me pilot. Dhe me thanë pilota një shiltari kapitenit se një frajonin ka loknek. Kjo e mori për sipër me kursu i pa pilot. Donë të ngecim një cekin. Kam harru e me një ati vend, unë njifte cekina, por rrymat fuqish me dhe një lja një atë. Në që në kalla? Në raste, jo në Bosforën, falën, Bosforën, Bosforën, në Stamoll. Është e është një gjarje shumë e randë. Dhe e këshillë aty në spec që i kanë lanë për marinartë, e vojtë panik. Elimino paniku, mosu paniko. Ky njeri si nuk ishtë në i pamje kështu. E përjetoj këtë një gjarë një mënyrë që unë se harroj ma. Asë nuk bërtiti, asë nuk iku, se dhe iku në... Asë nuk lejo iku i komandën, vetë e majtë i komandën. Me të shumë, me një qëtësi që unë... Bravo i qoftë. A një a doli me forcët tona. As thirë më një, as su bo. E kaloj, pra nga një që nuk i pritë. Ishte tetar, profesionist. A i t'ishte për shkollë, mund t'ishte shumë. No panik? No panik. E vojt panik, thot. A e këtë punë, se kishe lezukun, pa din të mirë. Dhe mund ka dhe një impresion, ha, e koma kujtoj. S'ka në ullë nëherë, po me më nëllë, sigurisht do nervozohem, do nështë do i thamë ma e komandën, do pikapë, do qetëso. Me një qetësi me thanë që si ishte një ati. E kaloj. E kaloj. Njëri që nuk është, me thanë, pak të figu. Dhe këtu, vim të mam të ka i paralelizm që tha edhe Zoti Pandeli që të shpëtojmë dhe të kemi përgjegjësi për jetën e njerëzve. Dhe kjo është në rast primare, primare. Po, ruajtja e kontrollit apo jo? Kontrolli, e lidh më shumë psikologjikon se aty rrezik njerëz jetës kishte se ishte tokë afër. Aty kishte rrezik parësh. Se në imat këta raste të rjepin lukuren pa shumë. Të rjepin lukuren në imat. Si pa shpëtim s'ka shpërblim? A e kanë, a e kaloj me qëtësish, mund ka ngellë në. Në mendje, po. Kemi pas detarë, pasaj shkëllqishim.
Nikola Laçi, Ramazan Hasa, një mekanik. Nikola Laçi është këj pronari ka disa anje. Ka disa anje, pa. Kanë qenë edhe fizikisht, edhe psikologisht. Nuk kanë ditë njëherë me vratonit, ato njërë si kur dalin nga ba. S'kanë ditë ja, ja me të kanë pas, vetëm me të pytë në usjeru. Ke qenë i qetë, ke pas shpallot në ngrotë. Kujtoj një episod njëherë në Razjarin Vlorë, ma njën mati pa zjarë. Një mekanik ga bojra pak zjarë, holli ujë, ujës duhet absolutisht se hapë. Një me Blesh Kuraj është një shoki një vjetër, mekanik i vjetër, ako më punën sot. Me shumë qëtësi, se erdi ma vonë, pa, mori bombën, pësa erdi në zërfisë dhe e shviti zjarë. Mekanik kjo e nësi zjarën mekanik kjo. Ka pas profesionist mirë fillë, ku janë sot. Klasi për ato vite kur ju keni qenë të rinja, po jo. Ndërkohë që erdi dhe momentit të kryoni tjetën tuaj familjare, pa tjetër, ka ndonjë lidhje me detin pjesa gjysma tjetër jetës tuaj, zoti Paneli? Ka, unë nuk vojta shumë këshu, se kisha nusë në afrë. Ku konkretisht? Nusja ka... Nusja, tashin nusja, tashin është plakë. Ka punu në stacionin e radio në lidhjes, që lidhesh me të gjitha njëtë e flotës, dhe me njëtë e botës, të cilat kërkonin kur vrinë në portin një nga portë shqiptare, ose kur kërkonin ndërlidhjen për arsyet të tyre. Kështu që unë gjusmën e sajt madhit me largohesh nga radiogramët që mersha. Po, sepse kishe komunikim. Po, ka qenë të amam i privilegju, me lidzoni me qefë. Plus e saj kam folë disa erë. Disa erë kem folë në foni, kështu që ishte... E shuanit pak malin gjithës. Ishte gje e mirë shumë, sepse isha në shdo moment me situatën. E, kupte, e kupte. Por vetëm do të thonë një gjekje, se neve vlerësum shumë punët detarve, po do të vlerësum shumë dhe punët grave të detarve. Êshtë e vërtet. Të cilët sa pikë me këtë rast. Të cilët kanë qenë dhe burë dhe gruja në shpi, me gjithë dhe halët që pati sistemi i parë. E vërtet. Këtu nuk është problemin për një golf, apo për një bluz. Ishtë shumë vështirë për një femër. Po, normal, do kujdesej për fëmijë. Dhe sidomos për ato gra që nuk e kishin familjen e tyre, afrë, por ishtë një qytet tjetër. E, ka pas. Kështë gjertonin dy familje një shpi. Me një baj dy familje, jo dy. E të mërshme. Kanë vujtë. Mirë po, tere, ndryshojnë shumë ato periudat. Atere ne, se nuk është punë që, do më thonë, ta ullin vetën. Po, asë që me ndosh fjalla, bashkëtes. Po, po, e drejtë. Atere, kështë që gra tona, jetonin me dyrë dhe shpirë, du të ndyrë. E drejtë, e drejtë. Të thuash që të kesh nostalgji për diçka që është një ndjenjë, që të kthe në malë është ta duash atë gjë, edhe pse jo ta rikthesh. Me ju ndodhë kështu, apo erdi si një kërkese kohës të qënit kapiten, apo një njëri deti, le të temi, në profesion? Jo, ne jo e thamë, këtë zjedhën e bani qeveria. Po, e thamë prapa kuinte. Po, jo. Nese, pasaj. Ishte planifikim shtetëror, edhe kuadrët, edhe doktor. Dua ta theksoj, po. Delnim, po themi, 800 doktor në vitë. Ishin planifikum ku do punoshin para parakisht, ndanë dhe qeveria, ishte plan i shtetit. Po logarishin furnizimet, kuadrët gjitha. 18 veç ku më në menumër, ishte se tu vend i punës, ku të punë. Shë që nuk i që zhjë dhe janë. Ishte planifikuar dhe... Nësa unë kuptoj se pyetje e zonjës nuk jetë kjo që... Në caktun neve detyrim që mërëm shkollë dhe marinës, por nuk të thoshtë kjo që neve nuk e bëni me dëshirë, me pasion detyrim që shkuëm. Po. Jo, unë e kam ba me korrektes. Po pra. Jam su, jam i diku me punu mirë, po me ndaj pasion dhe shantë. Pasionit e tjetër e përgjeshmëria është tjetër. Po, e vërtet. Nëse nuk du të kishit qenë kapitena një, qëfar do kishit bërë njëtë për shumë? Futbolist. Futbolist. Po. Sepse... Me kom në tokë, le themi, edhe me... Po, sepse kam pas, kam lozë. Ka qenë një shkallë. Kam qenë... E kam dashë. Po. Edhe, mi po, mori rrjede tjetër. Po, më mirë atëre që mori këtë rrjede, sepse...
Atëre futbolist në atë ko vetëm një mesadion një pesor shmeshe, së meshe një tjetër. Nëse të ashi, ma me në mëndër me një kampionat, e marrë një shpje. Edhe në atë kohën do dalim pak nëse në lejon e jashtë. Kur shumë t'i në zbritëm kanton. Aty taku një skuadër shqiptare, Partizani. Ka qeni mirë shumë. Nga Vietnami, kanton është port të kinesë. Pa, portin i dytë në Kinbile. Skuadra Partizani vite nga vë, ku ishë zhvillu kampionati i vendeve të traktatit Varshavës. E ku i Valenca Natos në prëndin. Skuadra Dushtarake. Skuadra Dushtarake. Po, Partizanit, Bulgari, Rumëni, ne dolim të dytit. Edhe thonin ato që nga arbitri me rost në finale se mund delshim. Kemi pa skuadrë të mirë. Një hotel. Na pritin mirë, kinesë ishte kurin i cisë. Me ato hotelet me, një kam arruemin me ato bukur shumë. Me këto, tëri ishin e 18 vjeqe kalemaj. Me shumë simpati. Na të regonin antarët e skuadrë, lejtarët, për panër e panër. Manin për budalë e panër, ka qenë njëri, mirë futbol, si pakër. Kishte hymë në dhomë, krevat vetë, shtrinë një shtatë palqefe, kant një stekë, kokën me dorë shtu. Ma panë, që panë në shtu në kantë? Këto më kanë përru mu, se për këte shumë e ka dhe kaqë. Këtë që ka pas dhe e ka më. Ka pas, ka se. E ka lënë pjale, këto një stekë, se këto e kanë dhenë. Ndërko, anijet, normalisht duhet kishin kontrolin e duhur para se dhe didin e detë, ku shë bënte këtë punë, riparime në tyre? Ka si shiko, kontroli është tjetër, i parimi është tjetër, ti marri me rralë. Kontrolin, teknik e bën regjistri detarët. Si që matë për makinat ke qenëre kontrolit, lëshën edhe certifikatat për katëse. Gjdo sektori punës ka certifikat për radio, makinike, verdeve, zjarë fikset. Gjithë kanë qëtëri që kjo një regjistri njifet edhe nga autoritet e huja, po kjo një në regullë. E riparimit i bën të kantjerit detarë. Ba një riparime minore të kohës, ma shumë se beteja kërësore në detë, në një është lufta kundë në nërishkut. Ba një në të kohë përrejnë të kalafatimi që unë me zdrasave, ma ba në ta një të mytën, metaliket, motorëve, riparimet mesme, të pjeshme, nërsa ato të mëllat i ba një mjashtë, kërësisht në Trieste, Jugoslavia dhe në Poloni, pa ndi mund kënë në Poloni. Ta është i kantjeri, a kapacitetin e vetë riparus dhe mirë majtës, ka ardhë duke arritë. Kushton investimet, fillojmë avon me prëllu, anje dhe të fundit prëllu anje në Gjirokastër, anje mjaftë e sukseshme, anje në Sarandë, anje të mira që nuk ishin më të mirët. Asë në botë, asë në Evropë, po ishin mirë. A i kantjerë kishte basë në malë mekanike, kishte kapacitetin intelektual dhe profesional, ingjinerët mirë fillët. Dhe unë kam prit pakte në shumë kush që i bisedoj me pa i kanë tjertë mirë fillët, sot për një morë. A ju shduk. Kjo është një bëngë dhe një kuriozitet për mu. Gja keqe shumë. Se si ju shduk, pëse ju shduk. Shkojnë skrapa të makinë, njëri ka pasë. Ka pas, dhe me thanë, mekanizmat fuqishmet, modernet, mira, farë, dhe do një një organizu, dhe në vunë eficiencë. Sot s'ka gjurëm, gjurëm s'ka. Kantieri ndërtimi dhe riparimit anijeve ka qenë një industri më vete, thamë pak më parë, apo jo? Dhe faktikisht aty përveç të tjerave, mirëmbajtjes anijeve të tjere tjere, ka pas edhe një mundësi shumë të mirë, ku punësoheshin shumë njerës, dhe kryoj situasht që i mardhënje punë për shumë familje. E para në lidhe me mirëbajtje anijeve, unë do të thoshe që në kohën para demokracisë, me eksperiencën që kryojmë dhe kemi, i mbanim më shumë sësa i takonë. Sepse anije tona jo që ndryshkë nuk linde kush, që në cinde ndryshkë, po argjosh shumë për dyre në anijes, argjosh duke unisur nga me rrasën e kremtimit të festave, si që kemi pas neve në kone përpashme,
dhe argjosh lek për të cilën nuk e kishte të nevojshme Ania. Ndërsa frymarrja më e madhe ishte kur Ania kalon dhe një periudhë 5 vjeçare, atëre futesh kantier në Durrës, ku Ania bësh për riparim në shumë sektor. Nuk futesh për të bërë vetë motorin, ose në diçka tjetër, po futesh dhe bësh në rreth 80% të punimeve, ku Ania rimerte vetën për një lundrim edhe 5 vjeçare tjetër. Kështu që, tashi, unë nuk e di se ku e kanë mendjen këta pranar dhe anijeve, nuk e di se si e evitojnë këtë, ndoshta në portet e ujet, për që ma merë mendje që shkosh një port tjetër, sidomos të peshkatorit, do argjojnë naftë, se do shkojnë atje, do shkojnë bosht, do bëjnë reparime, kostot janë shumë të larta. Kështu që nësa, përveç kësaj, kantieri jonë, ja mori dorën, për themi, me fjalë popullore, shumë mirë punës vetë. Që të marrësh janë një, si Tirana, 12.000 tonëshe, pa marrësi se shkonde gjatë kantieri, shkonde rreth 8 muaj, po që të marrësh të azbërthesh anë në Tirana, që vetë në Poloni mund të bësh e punë, arritën që punojësit e kantieri të përbalojnë. Kështu që... është një fatkesi dhe temi kjo? Jo fatkesi, përveç kësaj, Gjusme Durrësit ishe punësur atje? Nuk e ditë që nga kantier prodhima njësh u bë kantier shitjekurësh. Absurde. Jashtë absurde e lëzim, se që mirë një gjatë që ushtë në rrë drejtimi... Se këtu ka dhe një gjë, më falë. Po pse e banë? Këtu ka dhe një gjë, më falë. Ka i motiv, pse? Pse ushtu? Më falë, ka dhe një gjë. Nuk do thot që ishte këtë kantier që ishte. Ska rëndësi. Mund së postosh. Në Vlora, në Rikuma, në Saranda, pak rëndësi ka. Mund mos jetë afër portit Durrësit. Ndjetë një vënd tjerë. Po jo pak kantier. Ja, është një mëngjesë. Që e kanë shumë të domosdoshme, le themi anijet. Si riparimin është? Janë, po dëgjojmë që po çpohen anijet. Po janë kalë për këto anijet dhe peshkimin. Unë zonjë me gjenë dhe o sugjeve, jo vetëm kantieri. Po, ne jemi një shtetë bregdetarë. Marë një aspekt jetë, si është fare. Dëgjojmë, umet Kosovari, umet Durrësaku, umet... Nuk ka një strategi kombëtare për aktivitetin e këti bregdeti. Sa hypë në avion, dele e gocët, tregonë, si ma, në rrasë rëzikët. Njërë s'ka qitë desin sepse s'dinë me vanëlimin e parë. Botën e kemi pa, po flasim shtu. Japin emisionet veçanta të litë. Si jepët një manjerët kur del nga deti. Praktikisht, ju mund të bani i fare mjërëve. Evitohen, shpëtohen jetë njërëzish. Ashtë të vërtet. Si mësohet noti, si evitohet e keqë. Nuk kemi sa dhe gjini kurku. Vetëm njoftojmë, media shqyqyrë ka vdek një nga Kosova, vdek, ama duke prit finë, vdekën dë dy, sa lajme mish mashqis. Duhet keni strategi. Po. Këtu vjen edhe kantieri pësi. Edhe mënyra riparimit e nërtimeve gjithë, jemi shtetë bregdetarë, kontaktin nga ne. Nga linja s'kemi gjë marë, ne e kemi edhe gjatë bregdetin, po edhe në drejtim ku duhet. Po. Nuk me nënë kush këtë perspektivë. Êshtë domosdoshme që ne si shtetë do të kemi, ndoshta edhe privat, do të ketë një struktur të... Jo, do të ketë një mjetë një rimorqator shpëtus. Po si. Të ndodhë një diçka një anijes në radë, jo në portë, në portë, në shkojnë me mjetë. Në ndodhë një anijes në radë, një fatkejsi i zjarë. Nuk i shkojnë do të njëri. Po nuk u shkep se shse se fikë. Do të kesh një anijes shpëtimi. Do të ketë anijes shpëtimi. Për të mbulur teritorin të atë. Në s'kemi pas po thuj se fare. Këtu në drejtime kanë marri kompanin private, rimorkjator, punova cako. Ato e kanë organizu mirë, kanë investu shumë, edhe ka shërbim detarë në këtë, ato e kanë mjaftë mirë. Por, a që thotë Zoti Pandi, a është punë në shtetit, salbatash, rimorkjator, shpëtimi, atë e subvencionon shteti privat është, pa e sështë për të punu, a është... Si zërfikset? Si rojën në kufinë, si rëngjit, jetën shpras pushken. Stand-by. Stand-by. Shteti jep kaqë lekë ditë, kaqë pronarit. Ne këtë duhet të vendosim. Mjetë shpëtus të specializuar, ne nuk kemi, e duhet të kemi.
Shërbime kemi paranormale, e kanë organizu mjaft mirë, kompanija rrimorketërve, s'ka qenë asgjë, tashti funksionon, edhe në Vlorë e kanë organizu. Iba, nuk kemi për shërbim portuale. Shërbim nuk kanë, e shpëtim nuk kemi. Duhet absolutisht, por si me qenë urgjenca. Një zjarë më mëra. Urgjenca, spital duhet jenë, kam... Është edhe masazhën patjetër. Mirë, zotrinë të nderuar, unë ju falenderoj shumë për gjithçka tham në minutat e emisionit Dyra. Ishte vërtet një temë e paprekur në emisionin ton, por gjithsesi shumë interesante dhe shumë e bukur për të bashkëbiseduar dhe për t'i asëdhë dhe teleshikuesit që na ndjek. Ne ju falenderojmë për ftesën që na bët, se edhe neve ndjem se s'na kanë harruar. Dhe dyta, edhe ne shprehem edhe dëshirën edhe disa episodet gjithë këti aktivitetit punës tonë në det, por ma mërë mëndja që... Kemi qenë morëm, interesant, po. Jo, morëm të calë gjiro të ashtë dhe zdalujem do të, por mund të majmë dhe njësë njësë. Gjithë dhe falenderojmë shumë. Faleminderit nga zemra, po zotim. Faleminderit nga në ime, jam karet dhe akord nga që qëfarë dhe pandi, edhe dhe të sakta shumë. Le shpresojmë që kjo është një nismë, një fillesë. Deti është i gjanë dhe aktivitetin det është po i gjanë. Ka shumë për të folë. Jo ditë, javë në shtë edhe mujë. Ka shumë aspekte. Mos e lëni me kaqë. Të ndërruar të leshikues, ne këtu e kemi përfunduar emisionin Dyra. Kisha kënaqësinë që bashkëbisedova pikërisht në këtë puntatë të këtij emisioni me dy ish kapitenë të anijeve. Ishte me mua në studio zoti Enver Gucia, përveç se ish kapiten, ka qenë dhe ish drejtues i administratës Lotus, në flotën tregtare. Dhe zoti Paneli Gulemi, që gjithashtu kapitena një për shumë e shumë vite. Faleminderit që ishit edhe ju të pranishëm të na ndoqët në këtë emision. Miru ta kofshim në emisionin Dyra të ardhshëm.